Mirë se erdhët në atë sot, zonja dhe zotrinj, një njohë me titujt kryesor të temave. Sot në orën 17, parlamenti nis punën pas pushimeve të verës. Mandati Olta Gjaxhkës pritet të jetë në qendër të diskutimeve, ndërkohë që opozita ka kërkuar interpelancë me kryeministrin, i cili nuk do të jetë i pranishëm në seancë. Partia Socialiste mbledh grupin parlamentar përpara seancës së kuvendit, ndërkohë një ditë më parë ministrat dhe drejtuesit politik të Partisë Socialiste raportuan te kryeministri Rama për më shumë se 8 orë. Në fokus të diskutimeve kanë qenë zgjedhjet e vitit 2025 dhe integrimi evropian. Institucionet në nivel qendror dhe vendor zgjeruan detyrimet e prapambetura ndaj kompanive private. Sipas Ministrisë së Financave, shuma në fund të qershorit arriti në 10 miliard lek. Në raport me një vit më parë, detyrimet e prapambetura rezultojnë të jenë zgjeruar me gati 2.1 miliard lek. Një i vrarë dhe 5 të plagosur nga të shtënat me armëzjarri në Prishtinë, dyshohet se në këtë përplasje me armëzjarri janë përfshirë familja Sekiraqe dhe Capat. Motivi dyshohet të jetë hakmarrja. Mohamed Salah ka shtangur tifozët e Liverpoolit atëherë kur më pak e prisnin. Pas fitores së madhe 3-0 ndaj Manchester United, egjiptiani tha përpara medjave se ky do të jetë sezoni i tij i fundit me Liverpool. I shojmë tani këto lajme më detajuara. Fundi i pushimeve verore erdhi edhe për politikën. Parlamenti zhvillon mbledhjen e parë për nisjen e sezonit të ri politik. Eliza Spiropali ka thirrur mbledhjen e seancës plenare pas ditën e sotme, ku sipas agjendës se janë parashikuar 4 fjalime, një të kryeparlamentares dhe 3 të kryetarëve të grupeve parlamentare. Për agjendën e punimeve të kuvendit për javët në vijim, është parashikuar edhe mbledhja e konferencës së kryetarëve e cila do të miratoj kalendarin e punimeve të kuvendit të Shqipërisë. Partia Socialiste mbledh grupin parlamentar përpara seancës së kuvendit, ndërkohë një ditë më parë ministrat dhe drejtuesit politik të Partisë Socialiste raportuan te kryeministri Rama për më shumë se 8 orë. Në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegen Fiorella Beleshi për të na treguar më shumë. Fiorella, të përshëndes, fillimisht na trego pak më shumë rreth mbledhjes që mbahet sot në grupit parlamentar, cila është ajo çfarë do diskutohet. Kjo është mbledhja e parë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për këtë sezon të ri politik në drejtimin e kryetarit të ri Niko Peleshi pas ndryshime që ka bërë vetë kryeministri Rama në kongresin e fundit të korrikut. Do të janë të pranishëm të gjithë figurat më të rëndësishme të përveç deputetëve janë dhe ministra të gjithashtu kryetarja e kuvendit, por edhe ish kryetarja kuvendit cilë kam vëritur që në mëngjesit të sësot, në i pari që kam vëritur duhet themi për para se të vinte edhe kryetarja zonja Spiropali, ka qenë ministri shtetë për mardhën me parlamentin zotit Auland Balla, e cili sërish në këto sezon të ri politik gjenet me një post të ri ministror, i cili do të ketë dëtyren për të ndërlidhur punën që vërisë me parlamentit pakte në me mazhurancën socialiste. Ditë në sotme, në një mbledhje më dyrë të mbyllura, Niko Peleshi do të diskutoj me të gjithë deputetët, do të njoftoj deputetët e tij të kësaj force politike përsa e përket një analizë të sesionit të shkuar, por dhe sfidat e sesionit të ri politik dhe parlamentar. Kujtojmë që ditën e sotme ndodhen në mbledhjen e grupit të pranishëm janë edhe dy deputetë të kësaj force politike, të cilët ju rrezikohet mandati i deputetit. Bëhet fjalë për Olta Gjaxhkën, e cila tashmë ka një vendim nga gjykatës kushtetuese që parlamenti duhet ta dërgojë përpara grupës gjykuese për të shqyrtuar pa pajtueshmërinë e mandatit të saj pas kërkesës që ka bërë edhe Partia Demokratike, dhe nga ana tjetër kemi një kërkesë tjetër nga opozita për deputetin e mazhurancës Vullnet Sinaj, të cilët për këto dy raste mazhuranca duhet të mbajë një qëndrim, pavarësisht se ka ndryshuar, duhet të themi, nga fundi i sesionit të shkuar me këtë fillim sesioni, pasi kujtojmë që në fund të sesionit ish kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste zoti Bledi Çuçi deklaroi që përpara se të marrë vendimin për të dërguar në gjykatë kushtetuese duhet të dërgojmë një kërkesë për opinion komisionit të Venecias, nëse kushtetuta, gjykata kushtetuese
kushtetuese mund ta detyrojë Kuvendin e Shqipërisë për të votuar pro dërgimit të kësaj që është përpara trupes gjykuese. Por, të paktën nga mbledhja e fundit e Këshillit të Legjislacionit, socialistët kanë treguar një tjetër shasje duke u referuar dërgimit të saj në parlament dhe më pas duke mos prekur të paktën në asnjë moment Komisionin e Venecias, por kjo do diskutohet ditën e sotme, nëse do të kemi edhe zhvillime për sa përket këtyre dy çështjeve të qëndrimit që duhet të mbajë majoranca socialiste pikërisht ndaj dy deputetëve të saj dhe ndaj opozitës. Nga ana tjetër kujtojmë që në këtë takim do të diskutohet dhe projekt kalendari i cili pritet të miratohet në orën 11, por socialistët do të njihen më parë më të me nisma të Këshillit të Ministrave, gjithashtu të deputetëve apo edhe grupeve të tjera të cilët kanë sjell në parlament nisma të ndryshme. Por një tjetër pikë e rëndësishme është kjo mbledhje e parë e këtij sesioni përpara seancës plenare të orës 17 vjen vetëm pak orë pasi është mbajtur ditën e djeshme në rezidencën qeveritare. Edhe takimi prej më shumë se 8 orësh të kryeministit Rama së bashku me ministrat, por edhe me njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Socialiste, të cilët kanë postë drejtuese në Kuvend, që nga kryetaria e Kuvendit zonja Elisa Spiropali, kreu i grupit parlamentar, gjithashtu edhe përsa i përket nën kryetarit, të cilët të gjitha objektivat që janë lënë ditën e djeshme, ato do njoftohen ditën e sotme, me objektivat për qendrimet, me objektivat përsa i përket zonave elektorale dhe të gjithë qëndrimin politik të kësaj force politike, jo vetëm ndaj kundërshtarëve politik, por edhe ndaj njerëzve të tyre brenda forcës politike, të cilat mund të kenë probleme apo jo, si me parlamentin, procedurat parlamentare apo me të çdo gjasë që mund të sjell gjithë diskutimin politik. Fjala do doja që të ndaleshim vetëm pas pak në atë çfarë ndodhi gjatë ditës së djeshme për të na ndihmuar kështu të bëjmë edhe një përmbledhje të asaj çfarë u diskutua dhe asaj çfarë arritëm ne të mësonim në fakt nga ky takim me dyert të mbyllura, por dua të ndalem pak tek prezenca apo mungesa e Zotit Rama sot edhe në mbledhjen e grupit parlamentar, gjithashtu edhe në mbledhjen e parë të parlamentit. As të sezon të ri, kryeminist Rama nuk ka surprizuar me praninë e tij në mbledhjet e grupit parlamentar, pasi janë të radha gjithmonë prezenca e tij në mbledhje apo vetëm atyre kur ka vendime të rëndësishme për të përcjellë, të cilat i bën dhe publike. Të paktën kujtojmë edhe ngritja e komisionit antikorrupsion e drejtuar nga zoti Fatmir Xhafaj. Zoti Rama, të paktën për ditën e sotme është bërë shkak mungesa e tij për arsye të agjendës ndërkombëtare, ai do të jetë në forumin në bledit në Sloveni ditën e sotme, ku do të mbajë një fjalë, një panel me kryeministrin sloven, gjithashtu dhe me homologun e tij serb, përsa i përket një diskutimi për realitetet paralele në botë, përsa i përket të gjithë sigurisë apo të gjithë politikës në jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, në rajon, por gjithashtu në të gjithë botën. Do të jetë ky diskutim dhe kjo agjendë që zoti Rama nuk është i pranishëm ditën e sotme në mbledhjen e parë të grupit parlamentar përsa i përket hapjes së sesionit të ri politik dhe parlamentar. Faktën se si pas agendës e cile është bërë edhe publike në forumin e bledit, zoti Rama e ka fjallën nga ora 14.30, rreth orës 15.30, shka do thonë që edhe prania e ti në seancë plenare, në seancë në hapse plenare në 17 e bënd të pamundur pranin e ti, shka të gjitha prostit që zoti Rama, apo me rashi që ka pasë zoti Rama, ja u ka deleguar ditë në djeshme, si kryetare së kuvenja, po edhe drejtuesve të Parti Socialiste, që të mos ndjen për shkak të mungesës së tij, por ajo fakti tregon që zoti Rama përsa i përket si mbledhjes së grupit, por edhe në parlament, ashtu siç e kemi parë në sesionin e shkuar, nuk do të jetë i pranishëm, por do të parë nëse prania e tij do të jetë më e shpeshtë gjatë javëve në vijim. Më qartë. Duhet të rikthehemi edhe një herë asaj çfarë ndodhi dje, ishte pikërisht një mbledhje tetorëshe e kryeministrit Rama me njerëzit e tij më të afër, duhet thënë, në këtë qeveri, por dua të ndalem pak më shumë edhe tek porositë që ju ka dhënë, por edhe tek zgjedhjet që janë sa afërmi tashmë në vitin 2025 në pranverë, ku është një tjetër sfidë e rëndësishme për Partinë Socialiste, sikurse edhe për partitë e tjera. Ritritet e kryeministit Rama, të cilës kësaj radhe ka qenë një formati tjetër ose të paktën më i shkurtër se sa formati që ka zhvilluar në Lezhë në fillim të këtij viti, i cili ka qenë dyditor, ditën e djeshme ka zgjatur rreth 8 orë 30 minuta, ku zoti Rama ka dëgjuar më shumë se sa ka dhënë porosi përsa i përket një analize dhe edhe bërjes publike nga
grupi i komunikimit, drejtoria e komunikimit për sa i përket ministrave, por edhe përfaqësuesve të Partisë Socialiste, si sekretarit të përgjithshëm gjithashtu, edhe drejtuesve të kësaj force politike, të cilët kanë poste drejtuese në kuvend, që nga kreu i grupit, kryetaria e kuvendit apo nënkryetari i kuvendit apo edhe për sa i përket kryetarit të komisionit antikorrupsion, i cili ka një nisëm për me bekimin tashmë edhe të zotit Rama, i cili ka dhënë të gjithë mbështetjen për vijimin e punës për sa i përket komisionit antikorrupsion. Ajo se çfarë duhet të themi ditën e dieshme, pavarësisht ka qenë një mbledhje me dyert të mbyllura e pamundur për gazetarët dhe për kamerat e televizorëve që të kenë thuajse një plan ndryshe nga herët e tjera ku zoti Rama ka bërë publike ndonjë foto apo plane nga takimi ditën e dieshme, ka qenë gjithçka në heshtje duke preferuar që të mos bëj asgjë publike. Por ajo se çfarë kemi mësuar të paktën në këtë takim sipas burimeve qeveritare dhe të Partisë Socialiste, asnjë nga si drejtuesit politik të cilët kanë qenë të pranishëm për shkak të posteve që ato mbajnë si ministra gjithashtu edhe sekretari përgjithshëm apo kreu i grupit parlamentar kryetaria e kuvendit nuk ka marrë një garanci apo të paktën nuk ka kuptuar ende se nëse ata janë të konfirmuar në postet për të deleguarit të tyre në qarqë apo jo, pavarësisht të gjitha dëshirat që ato kanë shprehur për të vijuar në post apo në qarqe që ata kërkojnë. Nga ana tjetër duhet të themi është bërë me dije një strategji komunikimi ku të gjithë ministrat, por dhe deputetët e gjithashtu drejtuesit politik apo të gjithë funksionarët e Partisë Socialiste duhet të jenë sa më shumë aktiv në rrjetet sociale. Një çështje e rëndësishme do të marr ka qenë gjithmonë duhet të themi zotit Rama dhe strategjia e komunikimit të tij bërë publike për të gjithë njerëzit të tij si në qeveri gjithashtu në parti që duhet të jenë sa më shumë të pranishëm duke treguar tek publiku të gjitha punët e tyre që bëjnë për të qenë sa më afër tyre. Nga ana tjetër, të gjithë ministrat më të rëndësishëm kanë raportuar përse përket si punët bërë, por dhe objektivat, duke u referuar objektivave në një prizëm përse përket zgjedhjeve tashme parlamentare. Të gjitha projektet të cilat do të realizohen të paktën brenda kësaj periudhe deri në zgjedhjet tashme parlamentare, derisa lejon sipas kodit elektoral, duhet të ketë në fokus qytetarët që të ketë të gjithçka, çdo investim të shkojë në favor edhe përveç se qytetarët të shkojë në favor të Partisë Socialiste si një investim që kjo forcë politike bën për ta, paktën kjo ka qenë porosia dhe nga ana tjetër, të gjithë ministrat, deputetët, drejtuesit politikë do të jenë të angazhuar për fushatën elektorale dhe për zgjedhjet e tashme të pranverës së vitit për të pranverës së vitit tashëm për të bërë të mundur mandatin e katërt të qeveritar të zotit Rama dhe kjo duhet të bëhet me punë, të paktën kjo ka qenë porosia me punë dhe me vullnet të hekur për sa i përket të gjithë angazhimit të tyre për të mos pasur asnjë surprizë. Gjithçka mbetet për sa i përket drejtuesve politik, siç e thash më herët, nuk ka marrë asnjëri garanci, as nuk të paktën nuk ka kuptuar përveç se disa nga përfaqësuesit më të lartë të qeverisë së zotit Rama, të cilët kanë dhe drejtime të qarqeve, të cilët tashmë e kanë një garanci për sa i përket se cilin qark do drejtojnë, personazhet e tjera kanë pasur të pamundur për të garantuar se çfarë do të drejtojnë, por këto do ta mësojnë ditën e diel në asamblenë që do të mbahet në Durrës. Nga ana tjetër, për sa i përket zhvillimeve përveç se jetës politike të brendshme dhe politikës së brendshme si të qeverisë ashtu të partisë, zotë rëndësishëm ka patur edhe integrimi ku tashmë qeveria pretendon se brenda vjeshtë do të kemi konferencën e dytë ndërqeveritare dhe duhet të realizojmë reformat. Dhe reformat përse përket planit të rritjes për të marrë para nga fondi që i cili është në vënë në dispozicion nga Komisioni Europian, duhet të vinë në ndim edhe Komisioni Antikorrupsion, pas janë disa nga reformat të cilët duhet të kryen në bashkëpunim si me mazhërancën edhe me opozitën dhe për ndërtimin e shtetit modern do duhet që të kalojnë te Komisioni Antikorrupsion dhe për këtë arsye, për të marrë paratë në Bruksel, duhet një bashkëpunim mes qeverisë dhe parlamentit, por këtu nuk hynë vetëm Partia Socialiste, duhet dhe vullneti i Partisë Demokratike, cili përsa e përket këtyre reformave në këtë Komision Antikorrupsion deri më tani nuk ka një vendim ende nëse do të bën pjesë apo jo, pasi deri më tani ato kanë refuzuar të ulen në karrikët e vëna në dispozicion për të bashkëpunuar me Partinë Socialiste përsa e përket reformave të paktën, jo përpara zgjedhjeve. Gjithçka mbetet në diskutim në këtë shtator se çfarë do të ndodhë për sa i përket të gjitha këtyre zhvillimeve, si për reformat, por gjithashtu edhe për integrimin apo për të gjithë strategjinë e Partisë Socialiste, e cila tashmë është fokusuar tek zgjedhjet e 2025-s, mes qeverisë dhe së listës.
Faleminderit Fiorella për gjitha detajet që përcollët dhe në fakt edhe kreu I opozitës Ali Berisha e ka komentuar mbledhjen tetorëshe të kryeministrit Rama me ministrat e deputetët në dajt. Berisha gjatë fjalës së tij nga protesta e përnatshme që zhvillohet poshtë banesës së tij komentoi zgjedhjen e Ramës për të mos dhënë asnjë deklaratë pas mbledhjes duke thënë se heshtja e akuzon më shumë se çdo gjë tjetër. Sipas ligjit të mafjes, omertas, pas tetë orësh mbledhje, nuk tha një fjalë të vetme, sepse nuk ishte ftyrë, nuk mund të dilte para gazetarve, para arsye se bilancet e tij dramatike, tragjike, e bënë atë para shqiptarve ashtu si ishte, hajdut, mashtrues, pas tetorësh mbledhje, nuk tha dot, nuk shqiproj dot, një fjalë të vetme, por heshtja e tij, I akuzon më shumë se çdo gjë tjetër, Europa, miqtan të vërtet në shtetet bashkuara, dhe kudo që janë, presin nga ne për mbysjen e tij. Një përplasje me armë zjarri është raportuar mbrëm në rrugën Gezmen Zajmi në lagjën Aktash në Prishtinë. Për detaje kam lidhje të drejtë për drejtë Tomor Abdin. Tomor, të përshëndes. Çfarë ka çuar në këtë përplasje me armë zjarri në Prishtinë dhe cilat janë detajet që dinë deri në këtë moment? Po mbrëm më vonë rreth orës 23 mbrëmje se ka ndodhur një përleshje mes dy një konflikt familjar siç ka seksuar policia Kosovës në rrugën Gazmend Zajmi këtu në qendër të Prishtinës. Si rezultat I kësaj përleshje dhe këtij konflikti, një person ka mbeti I vrarë në vendin e ngjarjes, ka konstatuar policia Kosovës dhe pesë të tjerë janë plagosur dhe gjenden në klinikën universitare të Prishtinës. Policia Kosovës ka bërë të ditur pak minuta më parë se në vendin e ngjarjes sot në orët e parë të mëngjesit janë gjetur disa fishek gjoje dhe një armë që është ka ndodhur në ato momente të përleshjes mes të grupeve, dy grupeve. Pra sipas të dhënave deri tanish më duket që të dy grupet kanë pasur një konflikt të mëhershëm, edhe mbrëmë vona ata janë përleshur për të sqaruar gjërat e tjera që letë kanë pasur për të diskutuar, por pas këtij konflikti duket që ai ka precipituar me armë të shkëmbime zjarri, çfarë ka rrezikuar edhe banorët të tjerë, por policia Kosovës ka konfirmuar se nuk ka pasur të plagosur nga qytetarët e cilët e kanë qenë duke kaluar në rrugën kryesore apo rreth rrotull aty në ambiente të përreth. Gjithashtu policia është duke bërë hetime intensive dhe është pesë persona të cilët janë në qendrën në qendrën e spitalit spitalore të Prishtinës janë duke u mbikëqyr nga organet e policisë në masat e arrestit dhe policia e Kosovës e ka vlerësuar këtë si një vrasje e rëndë në bashkëpunim. E qartë, si është gjendja e plagosurve në këtë moment? Si pas informacioneve që ka rritur të siguria 2CNN, në klinikën universitare të Prishtinës, gjendja e plagosurve, tre nga të plagosurit të thuhet që është në gjendje të rënë intensive dhe ato janë të vendosur në ambientet e shokë dhomës në këtë qendër klinike. Pra, tre janë të plagosur rënë dhe dy të tjerë më lehtë, se mjekimet intensive vazhdojnë në këtë qendër spitalore, por gjithashtu duket që gjendja e tyre vazhdon të mbikëqyrohet nga mjekët dhe mjekët thonë se duhet të pritet disa orë për të konstatuar saktësisht se dhe të plagosur që janë në gjendje të rënë a mund të mbijetojnë plagëve të marra gjatë të përleshjeve të mbrëmshme apo në ndonjëri nga tyre mund të humbin edhe jetën pasi ka pasur shkëmbime të ashpra me armë dhe sipas mjekëve duket që ka dhe plagë të rënda që të kanë marrur në pjesën ndjeshme të trupit. Ka një historik të konflikteve të mëhershme mes këtyre dy familjeve që bëhen pjesë e këtij konflikti pikërisht edhe duke përdorur armët e zjarrit? Po,
Po, ka pasur një histori mes familjes Sikiraqa dhe familjes Capajt, e cilët duke që ka pasur më herët gjatë këtyre viteve, ka pasur konflikte për çështjet e cilat ata janë, kanë për çështjet e cilat ata i dinë saksisht në mbrëmjet mes tyre, por duke konflikte kanë precipituar viteve të fundit, kur edhe një vit më herët ka pasur shkëmbim zjarri, ku njëri prej familjarët, tjene njërit për këtyre familje, ka mbetur i vrarë dhe dy të plagosur. Pra, ky është një konflikt i cili është më i hershëm, edhe duket që palët mbrëmë kanë tentuar ta rikthejnë konfliktin, pra me përmasat e cilat ka rrezikuar jo vetëm me sigurinë e tyre, po edhe një lagje kryesore këtu në qytetin e vendit në Prishtinë. Mirë qartë, faleminderit, të marr për gjitha detajet që përcolla. Ndërsa i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak paralajmëroi një vizitë në Prishtinë për të përgatitur raundin e ri të dialogut në nivel krye-negociatorësh. Pas një ndalese të shkurtër në Bruksel, do të nisem për në Bled për të marrë pjesë në forumin strategjik të Bledit dhe në Prishtinë për të përgatitur takimin e radhës së krye-negociatorëve, tha Lajçak, duke më dhënë detaje të tjera rreth vizitës në Prishtinë. Ndërkaq forumi i Bledit ku Lajçak tha se do të marrë pjesë mbahet në datat 2 dhe 3 shtator. Lajçak po ashtu foli për qëndrimin e tij në Prag, ku mori pjesë në konferencën e sigurisë në Çeki. Ai tha se në Prag zhvilloi takime me dërguarin e ri të Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Aleksandar Kasanov dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Rreth 300 qytetarë serb protestuan përpara një objekti që ishte përdorur nga komuna paralele serbe në Mitrovicë të Veriut në datën 2 shtator, duke thënë se po përpiqen që të kthehen në punë. Pjesëmarrësit në tubim ishin punonjës të administratës në komunën paralele. Manifestimi u zhvillua pak ditë pasi autoritetet e Kosovës mbyllën 5 institucione paralele serbe në veri të Kosovës për fshirat të Mitrovicës. Sipas autoriteteve, këto institucione po punonin në nuhelqen e Serbisë, duke cënuar kushtetutshmërinë dhe ligjet e Republikës së Kosovës. Aksioni i 30 gushtit, i kryer nga institucionet e Kosovës, u cilësua si një veprim i njëanshëm dhe i pakoordinuar nga bashkësia ndërkombëtare dhe po ashtu u kundërshtua nga disa serbe, partia kryesore e serbe lokal në Kosovë që ka mbështetjen e Beogradit. Buxheti për transportin rrugor është rritur me 5.25 miliard lekë pas rishikimit të buxhetit të shtetit për vitin 2024, ndërkohë ka mbetur i pandryshuar në gati 5.3 miliard lekë buxheti për financimin e projekteve hekurudhore. Ministër Kantier është të hapur dhe projekte rrugësh të reja për rehabilitim të vjetrave, fondet që kërkohen nga buxheti janë në rritje. Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë janë shtuar 5.2 miliard lekë me rishikimin e fundit të buxhetit. Nga shtesa 4.75 miliard do të shkojnë për financimin e projekteve, ndërsa rreth 500 milion për pagat dhe sigurimet e punonjësve. Kështu nga 24.1 miliard lekë që ishte fondi në dispozicion, me ndryshimet në shkurt, buxheti për transportin rrugor rritet në 29.3 miliard lekë. Me aktin normativ nuk tregohen projektet infrastrukturore që pritet financohen me fondet shtesë. Ndërkohë, në dokumentin e politikave parësore 2025-2026 pritet të marrin jetë në vijim projektet infrastrukturore që përfshin aksin Tiranë-Drojsh-Plepa, rruga e lashtë e karvanit Vlorë-Berat-Vosko-Poj-Korç, bashkë me rehabilitimin e aksit Fierktesa e Patosit Fratar dhe zgjerimin e segmentit Milot Rëshen rrugën e kombit. Ndërkohë ka mbetur i pandryshuar në gati 5.3 miliard lek buxheti për financimin e projekteve hekurudhore. Pas garantimit të financimit, në dy vitet e ardhshme pritet nisë ndërtimi i linjave Durrës-Prishtinë, Rogozhin-Pogradec dhe Vorhani-Hotit. Te kjo e fundit pritet përmbyllja edhe elektrifikimit. Borxhet ndaj kompanive private për puna për shërbime të kryera për të pashlyera në fund të qershorit arritën në gati 10 miliard lek. Në raport me fund vitin e shkuar, detyrimet e prapambetura rezultojnë të jenë zgjeruar me gati 2.1 miliard lek. Pjesa më e madhe e këtyre detyrimeve ju takon institucioneve të pushtetit qendror. Pavarësisht se në arkën e shtetit këtë vit janë futur më shumë para se kur më parë, institucionet në nivel qendror e vendor po zgjerojnë detyrimet e prapambetura. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se borxhet ndaj kompanive private për punë apo shërbime të kryera, por të pashlyera në fund të qershorit arritën në gati 10 miliard lekë. Në raport me fund vitin e shkuar, detyrimet e prapambetura rezultojnë të jenë zgjeruar me gati 2.1 miliard lekë, ndërsa me marsin me mbi 800 milion lekë.
tregon mos patjen e një vizioni të qartë dhe mos bërjen e llogaritjeve mbi tregues real, gjë që sjell një lloj çeku i libri dhe një prishje të shëndetit fiskal. Të dhënat nga financat tregojnë se pjesa më e madhe e këtyre detyrimeve ju takon institucioneve të pushtetit qendror, me përkatësisht 5.7 miliard lek, ndërsa rreth 4.2 miliard i takojnë bashkive. Zirimi detyrimeve të prapambetura pritet të vijojë për shkak të zgjedhjeve parlamentare të vitit të ardhshëm. Dhe viti zgjedhor gjithmonë prish ekuilibrat, në qofshin buxhetore, qofshin ato financiare dhe ekonomike në tërsi, sepse gjithmonë synohet të drejtohen përdorimet e të ardhura në ata sektor që duken, që preken dhe që ngrofin njerëzit për t'i rivotuar. Pjesa më e madhe detyrimeve të prapambetura që institucionet në nivel qendror dhe 61 bashkitë në vend kanë akumuluar deri në fund të qershorit janë kryesisht për investime të kryera por të papaguara. Lista pasohet nga shërbimet e marra për të pashlyera, vendimet gjyqësore dhe mallrat. Pesh zënë gjithashtu pagesat për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të punësuarve në administratë dhe rimbursimi TVSH-s për bizneset. Rusia nuk është e gatshme të lëshojë asnjë pjesë të territoreve të pushtuara në Ukrainë. Këtë fakt e ka konfirmuar për mediat ruse kreu i diplomacisë Sergei Lavrov. Lavrov saktëson se nuk mund të flitet për një antarësim të Ukrainës në NATO, ndërsa Zelenski bën thirrje për më shumë raketa me rrezet e gjatë veprime. Rusia është e bindur në fitoren e saj ushtarake kundër Ukrainës. Këtë ka bërë të ditur ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov në intervistë për median shtetëror rus Russia Today. Kreu i diplomacisë ruse shpreh se për katër rajone tashmë të okupuara nuk ka negociata dhe nuk do të ketë. Sipas tij, ato territori janë pjesë integrale e Federatës Ruse së bashku me Krimen. We do not discuss our territory. Më 14 qershor 2024 presidenti rus Putin tha se ne jemi të gatshëm të zgjidhim situatën bazuar në realitetet. Realitetet në tokë. Kushtetuta e Federatës Ruse thot qartë se përveç Krimes tani kemi 4 subjekte të reja të Federatës: Donetsk, Luhansk, Zaporizhia dhe rajoni Kherson. Nuk mund të flitet për antarësimin e Ukrainës në NATO. E pamundur. Qëndrimi ynë është i qartë. Në lidhje me inkursionin e vazhdueshëm Ukrainës në rajonin e Kurskut, ka të ngjartje të minatuar nga protektoratët e tij perëndimor, theksoi Lavrov. I numri i madh njësive naziste si dhe mercenar të huaj, të cilët në fakt mund të jenë trupa të rregullta, po marrin pjesë në këtë armiqësi, vurin duke ai. Nga ana e tij, presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelenski, ka shtuar presionin ndaj Shteteve të Bashkuara për të lejuar që Kievi të godasë objektivat ushtarake thellë brenda territorit rus. Në fjalimin e tij me video, ai tha se pastrimi i qiellit të Ukrainës nga bombat ajrore ruse do të ishte një hap i fortë për të detyruar Rusinë të kërkonte fundin e luftës dhe një paqe të drejtë. Duke ju drejtuar Shteteve të Bashkuara, Britanisë, Francës dhe Gjermanisë, ai tha se ne kemi nevojë për aftësitë për të mbrojtur vërtet dhe plotësisht Ukrainën dhe ukrainasit. Ne kemi nevojë për lejet, për aftësitë me rrezet e gjatë dhe pritha të raketat tuaja me rrezet e gjatë. Pa dhënë detaje, ai tha se përfaqësuesit e tij kishin siguruar të gjitha detajet e nevojshme për partnerët e Ukrainës. Ndërkohë bëhet e ditur se një sulm me raketa ruse në rajonin veriut të Ukrainës Sumi vrau të paktën një person dhe plagosi 4 të tjerë. Sulmi mësohet se ka goditur disa kamion të përdorur për transportin e grurit dhe disa automjete janë dëmtuar. Tjetër masakër është zbuluar në rripin jugor të Gazës, aty ku militantët e Hamasit kanë vrarë 6 pengje izraelite, të cilat janë zbuluar mëngjesin e së dielës. Joe Biden është betuar për hakmarrje, ndërsa familjarët e pengjeve flasin për reagimet forta, të cilat do të prekin drejt për drejt qeverinë e Benjamin Netanyahut. Një tjetër ngjarje shokuese ka ndodhur në Gaza. Këtë herë është organizata militante e Hamasit, e cila ka eliminuar 6 pengje izraelit, duke bërë që edhe një herë bota hebraike të mbështesë Benjamin Netanyahu. Në orët e para të së dielës, Izraeli ka identifikuar trupat e 6 pengjeve të gjetura nën tokë, në rripin e jugor të Gazës. Eshtrat e tyre u gjetën nga një tunel në zonën Rafah dhe u kthyen në Izrael, ku u identifikuan zyrtarisht, tha ushtria. Bëhet fjalë për 2 gra dhe 4 burra, njoftuan autoritetet. Besohet se 6 pengjet e gjetura në Rafah u vran brutalisht nga Hamasi, pak para mbërritjes së trupave izraelite. Kjo është bërë ditur nga zëdhënësi i ushtrisë izraelite Daniel Hagari, sipas Times of Israel. Sipas një vlerësimi fillestar, ata u vran brutalisht nga terroristët e Hamasit pak para se ne të arrinim atje. Ata u rrëmbyen të gjatë në mëngjesin e 7 tetorit. Trupat e tyre u gjetën gjatë luftimeve në Rafah në një tunel, afërsisht 1 kilometër larg atij nga i cili shpëtuam Farhan Al-Kadi disa ditë më parë, tha zëdhënësi i ushtrisë izraelite.
Në mesin e viktimave është edhe një shtetas izraelito-amerikan, çka ka ndikuar tek reagimi i ashpër për presidentin Joe Biden. Jam i shkatruar dhe indignuar, tha Biden në një reagim për mediat. Udhëheqësit e Hamasit do të paguajnë për to krime, dhe ne do të vazhdojmë të punojmë gjatë gjithë kohës për të arritur një marrëveshje që garanton lirimin e të tjerëve, tha Biden, duke shpjeguar se Hersh ishte në mesin e njerëzve të pafajshëm, të sulmuar brutalisht, ndërsa ndiqte një festival muzikor pacifist në Izrael. Ndërkohë të ashpra kanë qenë edhe reagimet e familjarëve të pengjeve të cilët kërkojnë hakmarrje. Duke filluar nga diela, vendi do të dridhet. Ne kërkojmë nga njerëzit të përgatiten. Netanyahu ka braktisur pengjet. Tani është një fakt, braktisja ka përfunduar. Kjo është deklarata dramatike e forumit të familjeve të pengjeve menjëherë pasi mësoi se ushtria izraelite ka gjetur disa konforma në Gaza. Familjarët sqaruan se të dielën do të japin detajet për protestat të mëdha që do të zhvillohen në të gjithë vendin.